Super ofert, blej një mer tjetrën gratis dhe zbritje deri 60% në shumë produkte Koç dhe Ze. Sa të qarqapësh 100% pambuk saten, blej një mer tjetrën gratis. Komodita Home. Vala ime, komunikimi që s'njeh kufi. Çdo banor i Kosovës ka të drejtë për mbrojtje të barabartë juridike dhe qasje të papenguar në drejtësi. Nëse mendoni se jeni viktimë krimit, por nuk keni askënd për t'ju mbështetur, duhet ta dini se jeni palë në procedurë penale dhe gëzoni për krahjen e mbrojtësit të viktimave. Ata ju njoftojnë për të drejtat tuaja dhe përfaqësojnë interesat e të gjitha viktimave, posaçërisht atyre të dhunës në familje dhe abuzimit seksual, trafikimit me qenie njerëzore dhe familjeve të viktimave të vrarë. Për më shumë informata, kontaktoni njërin nga zyrat e mbrojtësve të viktimave në kuadër të prokurorisë suaj themelore dhe thërrisni në çdo kohë linjën ndihmëse falas. Merë energji dhe festo ditën e flamurit së bashku me ne. BBF Company. Ti Shqipëri, më jep nder, më jep emrin Shqiptar. Cineplex hapet më 30 nëntor në Albi Mall, Prishtinë. Përjeto kineman e vërtet, Cineplex. Bravo! Lutëro, lartë, mbiret me një drevzë. Këtu, në luginën rauhën e themi, qëfar do që të bësh, bëje bravo. Mos improvizo, merë atë që do. Kredi personali dhe në 25.000 euro me interes preferencial. Gjithashtu, përfitoni bonus kartelin me mirëmbajtje falas për vitin e parë. Banka Raiffeisen, jeto më mirë.